Përshëndetje të dashur miq të televizionit Shpresa. Sot në studio kemi të ftuar profesor Pëllum Pilinçin. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Profesor, Ambasada Amerikane sot uroi popullin shqiptar për zgjedhjet. A do të thotë kjo që Amerika njoh zgjedhjet? Mi mbrëma të dashur bashkëdhetar shqiptar, kudo që ndodheni në Evropë, Amerikë, sidomos Amerika, tash është ora 12 i drekës, presën pa durim nga Shpresa Demokrate. Gazetarja më pyet dhe më thot për deklaratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dashur bashkëdhetar shqiptar, gazetarët që dje ishin dashamirësit të Ministrisë të Brendshme, që sot janë si Bushati e shumë të tjerë, këta zotalqen me ambasadën amerikane, Yuri Kim, ja këthuen emrin ndryshe. Pra, të dashur bashkëdhetar dhe Amerika, ambasada, merr urdhër nga Shteti Departament, nga Ministria e Jashtme, e u ktheu përgjigjen të dyve partive. Të dyve partive që thoshin do bëjmë zgjedhje, PD-ja thoshe do marrë qeverinë, PS-ja thoshe do marrë qeverinë, pra nuk ishte zgjedhje, po ishte arestime. Deklarata e Amerikës, unë jam në brendësi. Lexojeni të dashur bashkëdhetar si thot deklarata. Ashtu me ironi, si që keni folur, ju gazetarët e ju dy partit, si PD-ja dhe PS-ja partit komuniste, bolshevike, spionazhe, palospionazh të dy partit, të fëlliqura, si parlamenti, është tallur gjithmonë me Amerikën, me ambasadoren, me Yuri Kimin, që i thoshin lloj emra. Pra ambasada po e shihni vetë deklarata. Jo me ironi është, po si dikur ku thoshin fletë rufe. I thot të dy partitë që jemi me shqiptarët. Nuk jemi me dy partitë anti-shqiptare. Edi Rama dje e festovi me një grup të tij, me një grup ignorantësh, e festovi me të madhe fitimin, kurse në fytyrë ishte tamam s'ku kishte një gjenaze para fytyrës. Unë nuk kam thënë të dashur bashkëdhetar shqiptar, Amerika është me ju. Kur them me ju, jam me unë atë pjesë, jam në Amerikë, jam në Evropë, jam kudo. Amerika e ka njerëz të saj, e do Shqipërinë, dhe deklarata është shumë e fuqishme, po ta lexoni. Këta të dy partitë e kanë lexuar dhe janë në heshtje. Ajo deklaratë thot, zgjedhjet e popullit shqiptar, jemi me popullin shqiptar. Nuk thot jemi me PS-n apo me PD-n, me Salën apo me Edin, po jemi me shqiptar, si që kam thënë, jemi me qeverinë që ne kemi zgjedhur, me qeverinë teknike, si që po thot dhe Berisha. Berisha po flet në emrin tim. Pra, e pa dyer të mbyllur me të katra anët, thoshe do shkojnë në Amerikë, mori pagovi $22 milion, plus $6 milion, Edi Rama miliona e miliona dollar në Greqi, u jepte edhe qeveritarëve grek, u jepte edhe spionëve që janë në Shqipëri që vranë dikur, vranë oficerin dhe ushtarin në gjumë. Këta janë të dashur bashkëdhetar. Nuk ka zgjedhje kurrë për këta. Për këta ka vetëm burgje, ka tërhequr militar dhe ambasada e tha tamam si që është e vërteta. Si flisni me ironi, këto fytyra të shëmtuar, ja pra, e kini deklaratën me ironi, jemi me popullin shqiptar. Do me thënë me shqiptar, jemi me shqiptar,
Dhe jo me dy partitë që kanë coptuar Shqipërinë për 34 vjetë. Kjo është deklarata. Unë nuk kam thënë dikur të dashur bashkëtetar dhe po e përsërit edhe një herë. E mund ta përsërit gjithmonë. Shqiptarët e dinë. Po e përsërit për anit tonë shekullor, sidomos për parlamentin e ignorancisë, për qeverinë e Edi Ramës, sharlatanët e tij, të veshur me atlete, për Sali Berishën që del dhe kërkon qeveri teknike nga ne. Po e përsërit, Pilin që është në Shqipëri, është shqiptar gjysh stërgjyshi, dhe stërgjysht e mi e kanë forcuar atë Amerikë që shinjyve sot. Dhe stërgjyshet e mi, së bashku me stërgjyshet e presidentit të Amerikës, Gjogjit, Bushit, Bjermi, që janë sot e në fushkruj, kanë martuar babën e presidentit të parë të Amerikës, George Washington. Ne jemi atë shqiptar. E thash dhe përsëri. Pilin që është dikushi. Pilin që nuk merr urdhër të dashur bashkëdhetar shqiptar. Pilin që ka ardhur për ju. Pilin që jep urdhër, jo shqiptarve, u jep urdhër të tjerëve për të mbrojtur kombin e Shqipërisë dhe kombin e Amerikës. Pra ne kemi ardhur këtu për ju të dashur shqiptar. Dhe kjo është deklarata me ironi, si që doni këta këlyshët që kanë 34 vjetë që e shkatruan kombin shqiptar, që shkatruan familjet, që arritën në tokën shqiptare, martojnë grua me grua. A i Berisha në parlament, a i e nëzori atë liqë, se dikur i dikte në familjen e vetë. Të dashur shqiptare erdhi fundi këtyre. Dhe kjo deklarat është një bombë që ambasada thot jemi me shqiptarët dhe jo me këto dy partit anti-shqiptare që u vran, u vodhë, u ndan motre vëlla, u ndan nga gruaja e nga burri, ndan fëmijë t'i hodhë ata ndetin me gomina, letë të vriqin, asu beshevon. Pra, kjo është zonja gazetare, kjo është deklarata e Amerikës, kjo është deklarata që unë ju përsërit gjithmonë, kjo është deklarata ashtu si që duan me ironi edhe ne dim të shkruajmë edhe me ironi. Kjo është e ambasadës amerikane, e asë ambasadës që jam unë atje. E ka unë atë ambasadë, shtimja. Është ambasada e popullit amerikan që paguan taksat dhe ambasada çdo gjë që flet, e flet me urdhë të ministrisë të jashtme, State Departament. Profesor, publiku është në djeni për qeverinë teknike, a mund të na thoni diçka më shumë? Po, ne kemi krijuar qeverinë teknike para 2 javë, kemi cilësuar ministrat, 13 ministra, dhe ministrat mund të dalin që nesër një nga një, t'i thonë popullit shqiptar se çfarë programi është. Unë kam thënë dhe në programin tonë që thot 51 pika, është programi tamam si program amerikan i Partisë Republikane. Unë jam republikan në Amerikë, jam vërtet republikan, jo si disa ben presidenta në Amerikë o deputet o senator thonë një republikan që s'janë, as e dim çdo të republika. Pra, ne e krijuam qeverinë teknike, po ashtu unë u bi thirrje të gjithë shqiptarëve që të rreshtohen në këtë qeveri, të rreshtohen në qeveri për 3 muaj, do të thotë për 3 muaj të cilësojmë kushtetutën, me aprovimin e shqiptarëve, ne kemi bërë kushtetutën, e kemi përkëthyer në gjuhën shqipe, në gjuhën e shqiponjës që e shihni si valvon ky flamur. Ky flamur do valvojë në të gjithë Evropën. Ne e kemi krijuar dhe ne do të gëzojmë. Strenipat do të gëzojmë.
djemë të rinj do të gëzojnë, nëna që rri pran pragut pret të birin e tij për 32 vjet do të gëzojë, ta shojë të birin në sy, të shojë niprat e së nipat, që janë lindur në përmërgim, të parët tanë thonë, guri po lëvizi coptohet dhe bet gërmin. Toka jonë është toka me bukur, me embël që ekziston në këtë botë. Pra, qeveria teknike është bërë dhe një nga një do dalën, do t'i shihni vetë çfarë intelektual janë ministrat, Ministrit e Ekonomisë, i Arsimit, i Bujqësisë, i Inxhinierisë, i të gjithëve krave që ka nevojë ky komp. Ministri i Shpërndarjeve të pasurive, të tokës, pra do t'i shihni vetë që nesër do dalën çdo 2 ministra, do dalën t'ia shpjegojnë popullit shqiptar se çfarë do bëjnë. Pra, mbas 3 muaj do të bëhet me president të njëjtit persona, të njëjtit do të jenë në presidencën e Shqipërisë që do ketë për herë të parë. Të dashur shqiptar, po them edhe diçka ta dini, nuk e mbaj dot të fshet. Është viti 90. Kam erdhur më 90, 23 nëntor, që kapën partit e Rami Sali që na i dha. A i shu ishim, ishte programi. Prej 90-ës deri më sot janë 34 vjetë. Unë e ze 32 vjetë në kohën e presidentit që u zgjodh Berisha. U emrua, jo u zgjodh. U firmos gane. Me 32 vjetë që është soptuar Shqipëria. Pra, po u them hapur të dashur shqiptar. Kam përsëritur gjithmonë në 90, e çdo thot në 90-a? Të gjithë këta që kanë qenë ministra, president, deputet, 0. Nuk do të kenë as pension, pavarësisht se do të jenë në burgjet. Por nuk do ekzistojnë që kanë qenë në tokën e Shqipërisë për 32 vjet, do të jetë 0. Për arsye se këta kanë qenë njerëz më të paaftë, kanë qenë njerëz të caktuar nga fëqinj tanë, nga armiqtë tonë shekullor. Por aman, erdhi koha që shqiptarët të thonë të realitetin që ne jemi gjallë. Ne jemi intelektual të kombit shqiptar. Ne jemi që dim shumë gjëra të ndryshme. Ne jemi që kemi krijuar Evropën. Ne jemi stërnipat e Aleksandrit. Ne jemi niprat e Skënderbeut, të Teutës. Ne jemi niprat e atyre që vrau komunizmi për 45 vjet. Vrau Malsin, patriotët e Shqipërisë, i vravi. I futin në hasm njëri me tjetrin qëllimisht për të vrarë. Gjoja si diversant, i krijonin sërbët, si që kanë zakon komunistët që mblidhen si gjindët natë e ditë, për të eliminuar patriotët e Shqipërisë. I vranë patriotët, i muar fëmijët në përkampe të trajnimit, mbasi u rritën, i burgosën, çfarë nuk bën, të paberat. I lanë pa bukë, i lanë në përkampet e internimit të dashur shqiptar. Të gjithë ishin të internuar. Dikush mund të thotë, jo, s'është e vërtetë ajo. Por në këtë pse ti ishe në Tiranë, edhe i djali ta kishe babën sekretar partie, ti s'mund të shkoj një Shkodër. Nuk të linin. Apo nga Shkodra të vinje Tepelen, o nga Tepelena në Fier, on me qytete të ndryshëm, Vlorë, Fier. Jo, apan, kjo quhet intrenim. Tjetra, le t'ishen mes Tiranës, do kishe buk me racion, kur vinje të menje bukën në furra, me buk të mykur, të pyeste,
Pse more kërkone një bukë më tepër? Kush të ka erdhur në shtëpi? Do me thënë, çdo shqiptar ishte në kontroll, sepse ishte në bolshevikët e sërbëve, të rusëve, të francezëve, sepse Shqipëria që ka patur marrëdhënie sipas tyre moderne me Francën, me armiqtë tonë shekullor. Napoleoni u aperi mirë francezëve kur e mori në dorë, i vrau të gjithë. Ne jemi strinipat e Napoleonit. Pra, të dashur shqiptar, erdhi viti në 10. Profesor, ju deklaruat që në 13 qershor do të dilni në një miting paqësor. Cili është qëllimi? Unë si që kam thënë edhe më përpara, të dashur shqiptar, ne kemi mbi 2,5 milion njerëz që klikojnë në YouTube. TikTok është një numër i papar, po vetëm në YouTube. Dhe të gjithë njerëzit më shkruajnë dhe më thonë, ne duam të dalëm të bëjmë revolt, të rrethojmë kryeministrinë edhe kuvendin. Të dashur shqiptar, ne nuk jemi për revolt, po ne jemi për paqe. U detyrova nga klikimet e shumta që dërgojnë në internet dhe kudo, dhe që vinë me qindra njerëz që më nënt dhe deri më 7 të darkës vetëm hinë e dalën. A here u detyrova më 13 qershor do bëhet fest, do bëhet në mënyrë miting paqësor, që njerëzit të gëzojnë, njerëzit të thonë realitetin, të dëgjojnë nga artistët që do vinë, që do këndojnë këngën e shqiponjës, që do këndojnë këngën e mërgimit, si nena dhe bia me lot në sy për te detit, o nën e dashur ku je, i thot e bia. Hajde, nuk vi dot, se Franca ja merre ja het letrat, edhe inglezët. Pra, ky do bëhet miting paqësor, një miting që s'është parë ndonjëherë në historinë e kombit shqiptar. Unë i thres që të gjithë. Ata që kanë qenë gjithmonë me pëdem, e kanë ditur vërtet që janë demokrat me shpirt. Ejani në foleja e kombit shqiptar. Ejani në kjo shqiponjë që shini që është bashkuar bashkë me flamurin Amerikan. Ejani dhe në dorë të keni më të djatë flamurin shqiptar dhe më të majtë flamurin Amerikan. Të mbushni sheshin ditën e lindjes të Shqipërisë, të 90-s. Të gëzoni njëri me tjetrin, të takojni motre vëlla, vëlla me vëlla, me komshin, t'i lini tradhtit që u kanë bërë, me pasurit që u ka dhe 7.501 për të vrarë, vëlla me vëlla. Qindra e mira janë vrarë për këtë tokë. Pra, ejani, për ty, popull shqiptar jam. Unë jam shërbëtori i kombit shqiptar dhe shërbëtor do vdes. Edhe familja ime para të ka bërë, po ka bërë gjithë populli shqiptar. Jug e veri, lindje dhe perëndim. E kam fjalën, Maqedonia jon e Aleksandrit, Kosova jon e trimave kosovar, Malizi i malsorve, i princave me shekuj që ka luftuar me sërbët, ka luftuar me armiqtë tonë shekullor. Qamërinë e bukur, atë qamërinën që ne kemi vënë hartën jashtë, na djeg shpirti për qamrit. Vëllezërit tanë,
familjet tona që greku me bajanetat i coptovi dhe një farë alfabeti i quajtur agron llaka, ze bërtet dhe tallet këtë drejt o agron. Këtë drejt se ke bërë shkollën e komunistave. Këtë drejt se e mësuar spiun që fëmijë në Tepelen e atje ku je lindur. Po harrove se baba juaj ishte në miniera. Ke harruar. Harrove se shtë bën në Manhattan, New York. Deshtë të vrisin, dikush të shpëtovi. Këtë drejt të bësh me ironi çështjen e çamërisë. Këtë drejt të fillosh të llamatitësh dhe të thuash se Pilinçi nuk di shqip. Amore, agron. Amore, kalama. Amore, fëmi, ti nuk di shqip. Ti di shqipin e sigurimit. Hajde pra flasëm të dy. E ta shikojmë kush di shqipen e nënës shqiptare. Kam 50 vjet në Amerikë dhe e di më mirë se ty. Sepse ti di gjuhën e serbit. Ti di gjuhën e grekut. Ke bërë shkollën e grekut. Po unë e paralajmëroj Artan edhe Gencin Dullaku. Genci, Artan, ju dy vëllezër që jeni edhe në SPAK. Nëse ju, po e them zyrtarisht, edhe si shqiptar, si kanun, o da largoni të dy ata që tallen me shqiptarët, tallen me qamërin, tallen me intelektualët, o përdryshe, ne do të mbyllim televizorin. Ashtu, si që kemi byllë 24-ës, po thuaj çdo ditë nga një orë. Do të detyrohemi dhe lajmi i fundit është për ju dy vëllezërit, sidomos Artan. Ta heq tavolinën nga tavolina flamura amerikane. Sepse ai Zeneli, me emër Zeneli, Gjevahir, një cop ignoranti, një cop alfabeti, një piravec, e përzun me dru nga Amerika, dhe ka vajtur në televizorin tuaj dhe u ka ullur autoritetin tuaj. Tallet me çdo njeri, sikur ata janë të mëndshëm, ata vërtet nuk din shqipen mirë. Pra, ky është paralajmërimi juaj i dy vëllezërve. Të heqin flamur amerikan që s'kini drejt ta vini në atë tavolinë me dy rrugaqër. Ju jeni familje mirë, unë njoh fare mirë të dy vëllezërit. Unë njoh ka kohë. Shumë vite keni dashur që unë të vinj në televizorin tuaj kur e keni hapur për herë të parë. Largoni dy personat se po tallen me gjakun e qamërisë, po tallen me Amerikën. Amerika është ajo që mbron kombin e Shqipërisë. Keni dëgjuar këto ditë që ka ardhur NATO? Jo. Është ushtria amerikane. Është ushtria speciale për mbrojtjen e kombit të Shqipërisë. Është ushtria këtu për të bërë Shqipërinë me kufi natyror. Është Amerika. Kudo. Unë nuk kam thënë dhe përpara të dashur bashkëdhëta shqiptar, ne kemi njerëzit në ministri, në polici, në kryeministri, në përpartit të ndryshme. I kemi kudo. Pra, erdhi koha të dashur vëllezërit e mi. Mos dëgjoni televizorët, po shikoni familjen,
Ejani sa më parë për ta bërë Shqipërinë me patriotët, me intelektualët. Kjo është thirrja ime dhe dalë përsëri në pyetje gazetares që më thotë çfarë do bëni më 13 qershor. Ne do bëjmë atë që se ka bërë asnjëri në botë në tokën e Shqipërisë. Do dëgjoni këngë patriotike, do dëgjoni këngën e flamurit, do dëgjoni këngën e mbërgimit, do dëgjoni këngën e vjetër të Çamërisë që i thot o motra ime në Çamëri, motra ime në Kosovë. Po unë paralajmëroj dhe deputetët e Kosovës. Kini 23 ditë që mundoheni të bëni parlamentin e qeverinë. Është përhapur që ka problem presidentja e Kosovës. Presidenti e Kosovës është i sigurt kosovar, vëllezërit e mi. Por unë i them Kurtit, hiqja atë flamur të serbëve me ngjyra serbe greke. Ajo greke deshta kthente Maqedoninë e Veriut. Të njëjtë edhe në Kosovë buri një flamur. Kurti, nëse ti thua je shqiptar, të njohë, ka vite që të njohë, që desh të bëjnë edhe këtë parti, ne spranuam, vere flamur e Shqiponjave, vere flamur e Kosovarve, vere atë flamur të UÇK-s që luftuan për të çliruar Shqipërinë. Vere pra atë flamur që kanë vrarë me qindra dhe me qindra fëmijë. Ngjavi e njëjta si me Çamërinë, që në Çamëri e deri në ullishet e Vlorës, duke shpuar me bajaneta nënat shqiptare për të nxjerrë fëmijë. E njëjta ndodhi e në Kosovë. Serbët, duke vrarë fëmijët, kosovarët, nga krahinë e tyre u rreshtuan drejt e në mema Shqipëri, në Shqiponja. Këtu është nëna Shqipëri. Dhe fëmijët e saj ka të shpërndar Maltëzi, Kosovë, Maqedoni e Çamëri. Erdhi koha jonë të dashur bashkëdhetar. E miru pafshim. Natën e mirë, do shihni çdo ministër do dali, do t'ua shpjegoj si do bëhet qeveria teknike dhe si do bëhet me president. Unë ju uroj juve me qeveritë reale, me patriot, me ju, që po më vini për ditë, me intelektuale. Pra do t'i shihni këto ditë zvarr, do t'i heqni. Kam filluar dhe po çmenden në përburgjet që dje hiqin si luanër dhe sot janë bërë si lepuj. Po lepu prapë është i mirë. Po janë bërë si ato baraushkat e vogla, nuk di ku të futen. Natë e mirë të dashur bashkëdhetar shqiptar, miru pafshim nesër në orën 6, rrini të qetë, se çdo gjë do bëhet si shtash, është në 10, dhe ju do t'i gëzoni fëmijët kudo që janë do të vinë. Edhe njëherë i them Amerikës, ora është 12:20, e di që dëgjoni, bëuni gati, ejani në nëna juaj. Ejani me flamur në dorë të Amerikës e me flamur të dorë të Shqiponjës. Ejani ta gëzojmë, ta shikoj Tirana se ku janë patriotët. I them gjithë Tiranës, ejani të ngrem dollin. Ju them të gjithë tregtarëve që janë për Tiranë, ndihmoni shqiptarët kur vinë, u jepni një gotë ujë. Ajo do t'jetë dollia e juaj. Pra, afroni vëlla me vëlla, mos përmendim me malok, ne jemi tërë malsor.
mos përmendim me fjalët që kanë hedhur qëllimisht vrerë për të na shpërndarë ne shqiptarë. Ne jemi stënipat dhe nipat e Shqiponjës. Natën e mirë, e miru pafshim në Skënderbeu më 13 qershor, pavarësisht se unë çdo natë do t'u them, çdo natë diçka të re edhe real. Natë e mirë të dashur shqiptar, miru pafshim nesër në orën 6 dhe në orën 7 do shihni një intervistë me një ministër që është i Shqipërisë, i qeverisë teknike. Natën e mirë. Të dashur miq të televizionit Shpresa, faleminderit që na ndoqët, shihemi në transmetimin e radhës.